Epidemiologu këshillon qytetarët do të jetë një dimër i vështirë. I ftuar në emision televiziv, epidemiologu Ilir Ali Mehmeti komentoi të dhënat e publikuara dhe efikasitetin e dy vaksinave, Pfizer dhe Moderna. Sipas tij, ky optimizëm do të bjerë pasi të dhënat do t'i dërgohen FDA-s. Gjithashtu, ai u shpreh se vaksinimi në rastin më të mirë pritet të fillojë në prill. Në një vaksin, nuk është vetëm efikasiteti që duhet shikuar, kur kompanit i dërgojnë të dhënat FDA-s, optimizmi do të bjerë, ka edhe diçka tjetër. Numrat vazhdojnë të rriten, nuk e kemi vaksinën aty në një cepë dhe vaksinimi do të filloj nesër, si pas Faucit në rastin më të mirë vaksinat do të filloj në prill. Shifrat janë në rritje, që do të thotë, a mundet këtë dimër të arruajnë veten, ka thënë mjeku.